Meri, më duket mua apo ti Meri i haron shumë shpejt këto konflikte, grindjet, mosmarrveshjet. Jaroj direkt. Po. E kam ti. E ke vënë Roza? Nuk mbani nat, për Zotin. Fare. Shqyrë, sepse është cik tip agresive dhe është mirë që... Po, por e 4-4 orë, nuk është se... është pasionante, Meri. Është edhe në shërë pasionante dhe... Meri Sherri. Në është po, pasionante. Meri Sherri, pra... Jo, Meri emrin e meriton, por nuk është... Janë njërë që janë pasionant, no matter what. E kanë me pasion, zë gjokë, shu që... O posum, hajte. O posum, edhe me dorën, pa dorën nuk quhet. O posum. Ja, po e marrë dhe këte. Po unë këllë është gjupën. E le të divani zëmërë. O, ishe, pe këti, unë si këshomën e farë. E pas t'i hollë. Edhe sa si hollë. Po kjo kapshë, se ashtu e gjumona të gjupën. O, shishirë, po ullet pak kjo. Po e kem përshëshat, lëkura ime është një të merë këtë ditë. E ke prej glutenit këta? Jo, me regullë prej glutenit dhe dali, po që nga më grënur me glutenit nuk e di, po mund tjeti që ke dhe nga klima.